Krishnik Spahiu nxjerr foton që po qarkullon me shpejtësi. Ish kreu i Elancës Kuqezi Krishnik Spahiu ka bërë një koment epik në rrjetet sociale. Spahiu shkruan se në një komunë në bashkinë e Kamzës e kishte parashikuar para dy vitesh humbjen e Donald Trump. Spahiu ironizon duke shtuar: kanë pas sondazhet më të sakta se CNA apo BBC. Komuna Bathore e kishte parashikuar para dy vitesh humbjen e Donald Trump. I kanë pas sondazhet më të sakta se CNA apo BBC. Shkruan Spahiu në postimin e tij.